Prek buxheti sjell rënimin e shërbimeve për qytetarët, tha kreu i Bashkisë Tiranë, Lulzim Basha, gjatë takimit të shoqatës së pushtetit lokal. Basha paralajmëroi protesta përballë kryeministrisë për të vënë para përgjegjësisë kryeministrin dhe varësit e tij, siç u shpreh ai. Nëse ky kurs i ndjekur deri tani, i shurdërisë, i shpërfilljes, i mungesës së ndjeshmërisë, jo për ne, po për qytetarët, cilëve ne duhet të shërbejmë, nuk ndryshon, atëherë ne nuk na mbetet gjë tjetër, veç se të mobilizojmë të gjitha forcat tona si të zgjedhur vendor dhe t'i bëhemi në çdo formë, duke përfshirë edhe fizikisht, barierë këtij arbitrariteti, kësaj pakushtetueshmërie, kësaj paligjshmërie, dhe t'i bëjmë thirrje qytetarëve tanë që këtë ndjeshmëri ta përcjellin, jo vetëm në sheshin kryesor para kryeministrisë, çka patjetër duhet ta bëjmë dhe do ta bëjmë, por në sheshet e çdo lokaliteti ku jetojnë. Me paratë që do të shpërndajnë bashkive nga qeveria, sipas Bashës, po luhet politikisht. Kjo paket dhe këto propozime mbështeten mbi dy qëllime. Spari, një mungesë totale koherence, një mungesë totale profesionalizmi, përgjegjësie, siç e vërtetuan dhe shembujt që sapo dhash. Dhe nga ana tjetër, një agjendë politike për të goditur dhe nënshtruar pushtetin vendor në tërësi dhe pushtetin vendor aty ku nuk i përket ngjyrave politike të koalicionit në veçanti. Kryebashkiaku i Tiranës tha se projekt buxheti për pushtetin vendor është artuar në mungesë transparence dhe mashtrim. Buxheti vendor thot për vitin 2014 është 33 miliard lek. Por në fakt ka fshehur brenda. Edhe fondi shqiptar zhvillimit. Çka nuk ka qenë e llogaritur dhe nuk mund të konsiderohet si fond lokal. Ky është një mashtrim i pastër. Administrimi i fondeve për zhvillimin e rajoneve ka pësuar të njëjtin fat që kanë pësuar në 3 muaj shumë vendime të rëndësishme të Këshillit të Ministrave, madje edhe të Parlamentit. Çfarë fati? Është zhdukur kapitulli. Nuk gjendet kapitulli. Basha pranoi se qeveria ka të drejtën e rishikimit të taksave, por për çdo vendim, sipas tij duhet marrë mendimi i pushtetit vendor.